Jo, përshëndetje shqipet, mirë se erdhët. Tani video re për gaming. Mirë se erdhët shqipet, tani episode i për gaming. Mirë se erdhët, tani loj që kemi të bëjmë me punë. Ne, se çdo ditë punë shqipet, natë ditë që të shohim pakës dritë. Mirë po, kësi heri kena me punu diçka shumë ma nëryshe dhe ma nëryshe se herave tira që kena punu ndajherë. Kena shqipet me punu qaj përket asfaltet. Vesh pak, unë jam qëtu jashtë punës teme që kjo është teritori jem. Këtu duhet me mbyllë këtë shpak, këtë derën duhet me mbyllë se në smujna na me dalë jashtë. Vesh këtë kemi punë. Këtu jenë këta punëtorët e mi tjere që jenë këtu të këshpia. Mirë për na shqipet që kena me punu është kena me punu qaj përket asfaltet. Të me thonë punëtor rrugor, punëtor të rrugës, punëtor të asfaltet. Qështu diçka, dhe me thonë, bau shtetë për rrugë, qaj përket asfaltit, naj kun kur të prishet, ose që ka na i sen që duhet me ndrejq sa ma shpet në autoban, për shemull, ose qa bu dihune, diku me na i rrugë. Këtu e kena këtë farë road roller që e drejtën, dhe me thonë asfaltin, apo valak, që shqithajm na, kam janë edhe kjo tjetëri, nuk e di që është, është i ri, po besoj mësë është për me mledh na i borë për tuk e që karo, se diçka që të kena me po që është. Mirë po këti kina këtu senet. Qa edhe dorëza po së në vesh. O edhe me tisha ku ku mi vesh. Edhe dorëzat. Ta mon punëtor shqipe, shikane. Ta mon punëtor jam. Këtu i kina këtë to këtu ku i qesim këta ekrat, betonin, këtë gjonat. Këtu i kina këta drosat për me punu, me shalica. Këtë me këtë qipi kina me punu. Edhe me këtë që e dridhë dhe me thonë tokën, edhe kjo që e prish asfaltën apo e kingurin, mujna me marrë mirë, për njërë mas pa ishe pëna është, duhet me shkue ku përna thëtë të me thonë trekonqi, me pikë që dice, që përna thëtë me hinë këtu prenda, përse që tonë është zyrja, nërmal ku punëtorët në blidhen edhe postaj shefi nga trega mirë, për njëm shef vetë. Mirë, kjo përna kalzon me shku të një rrugë edhe për thëtë mi vendosë këto shenjat e rrugës që janë, që pëndorët këtë përnej një qesin ato shenjat e kini po, nashta në herë ku kini vozit, ose ju ka vozit baba, që a fëtë ju, ne i kini po, shumisën, kini me kuptu ma mirë. Kështu që na e pranojna, që përna thëtë është kena me shku mas pari, me marë besej një kamion me marë, apo me marë një furgën kësi që është për punë, jenë dhe të hapët që kanë atë. Mirë po besej kena me shku me qitona, po më mërë menja, ose kena vetëm këtu brenda. Qeku e posna në këton, thashe du të një furgën tjetër, mu konë që kjo është bashkë për punë, që to i vendosëm këta materialet, fleksi po është, mirë, për kena këtë gjona që na mujna, dhe me thonë me, okej, i hypo makinas, dhe janë njësë mi shqipe, shkojna, okej, loja koka goti këtë si për një me, dhe me thonë nuk po mund është mund njësë pa ingrejat rrushnin që i thëjmë na, edhe me në dhejsë makina, okej, dhe me thonë njëve për në thotë me shku që atje tash. Ma mirë është qështu me qitë makinën, besoj është ma bukur. O, kështu tash duhet mu nalë, sepse duhet me dalë jashtë edhe. Me hopë këto, tashtu, shumë bukur, shumë bukur. Dhe petë me kolë makinën, se gjithmonë kjo për nalë makinën, interesant. Oke, duhet me pas kujtes. Na kena me shku që anë ndjotë. Ma është pas tërë mirë, jo për më sinjal. Ajde, kadal, kadal. Edhe nismi, nalë me sinjalin. Se për nashe nëjë polica nëjë zen. Dëqysh shumë që i këllë lojë po përnjën. Dëqysh me jetën reola. Nuk i di sa për jush keni punu kësi puna. Po që apë t'ju në mirë po. Dëqysh po ta kalzani si jetë reola mu kon. E kanë po bash bau shtelë simulator. Oke. Opa, oke. Do të me posë shumë kujtesi. Të besej edhe këta ndeshjet jenë fatale. Me po në eksident është. Ta mën aksident fatal, sepse po kalzen loja që është kogja reale, me thonë. Na do të me shku të një vend që është na tha dhajtë, me thonë shifi, mi vendos disa shenja, po thotë se nuk i ka vendos, më doko të këta punëtorët e tira, se di që onë puna, 120 shqipe kena mëri, 120 shëllon, oke, qëto e jena ofër, do të me, opa, osh, op. Oke, këtu vesh kuka një furgon tjetër, me sa pëshone, më shmirë që temi në në melonë pro diku qështë, ose mu i me shtinja dhe qëtu, në borës, becaj që mu i melonë, më shpak, mu i melonë pro qëtu, jo, po më kalzën ku melonë, që qëtu po më kalzën me shenjë të virdhë, qëtu po dhe të lenje, qëtu në kohet që e ka mune, mirë,
Edhe tash me marr këtë tjetrin, do të thonë ç'ky është, dikush e paskalon këtu e nuk e ka. Jo, vesh pak. Jo, s'jam të kuptu diçka. Ta ti hapëm këtu. Mas pari, edhe ta marr çet kolicën apo tabelat. Do më thotë ç'po na thot tash me po është, a mi marr çeto shenjat. Ai, okay. Mi marr çeto shenjat. Edhe mi vendos këtu, dhe me thonë mi hek për rrugë se e kena kryjna këtë rrugën dikush tjetër po s'ka punu këtu. Êshtë paka muj me kolicë vlo, por zotin s'pe merë kolicën. Shkon mirë me marë qëtë kolicën. Ok, ku marë kolicën. Mirë, është mirë qëtu me lonë. Mi marë këta, i vendosim qëtu. Edhe mujna me punu ma letë me kolicë, dijet kësen. Qështu shqipe du të me punu menqët. E jo... Ok, ta kështu i sa po në nëzhen, ok, nuk po në nëzhen mu. E tre marim këtë këllicën edhe e qojna. Aty për me mujt ma shpejt me këtë këllicën kje po në një mën, shumë po në një mën. E marro ma pet. Ju, sa po vrapë, nu e luja punëtor, be, që kjo shqipon është punëtor. Interesant, e raport nuk jem të pas një makinë që është kënina. Adin ka dhe shumë makina që vinë, po për momentin sem të pas një. Besoj që ndoshta vinë ma vona, nuk e di që më puna. I qojnë edhe që ta që aty, e luja punëtor, që kjo është punëtor shqipe. Ta olon të përthani se sa është punëtor. Kush ju ka thonë juve? Ti me dosim shta pro ma shpejt që aty, i kena edhe, dhe me thonë edhe një shenjë kësit gjatë, edhe këta tjera dhe me thonë që e rrinë këta këtu që jenë të shumë të ronda që ta. Që ta të zezat e në shumë të ronda, shqipe. E di se i kumbar vetë. Po mene dëjen të plastikit, dëjen kësi të plastikit fort, shme thonë janë shumë gjona, trasha, edhe janë shumë të ronda o vlog, kështu me mujtë. Ose janë të tira, gati janë beton, adi. Ekstrem janë të forta. Adi, s'ka në e ku, shqipe, që s'ka punu. Oke, okay, është një makinë që ati lartë, po dënë me shku të push do këtë, po nuk po mundet do këtë me shku, po beset që semafori këtu i kalzën këti, është semafori i kuq. Dhe me thonë unë duhet ndokët me prejkë po zbe. Oke, okay, veshti hiki që ta dhe ti kjo në piktu. Te morë me dhe që ta në ka jetë edhe një e funit që aty. Shko e marë pastaj. Në ka jetë edhe që kjo e funit që tu. Po pese që duhet pastaj mi morë edhe këta semafora duhet mi hik. Mirë po pese një ta qaj edhe që ton. Ta një ta shumë që po në thotë për këta dytë semafori. Se duhet edhe këta semaforat mi morë. Sepse çu shi thash shipe, njerëzit që kanë punu këtu punëtorët nuk i kanë heq pastaj, ose jo që si kanë heq, se e kanë domosdoshmë mi heq, mirë po mua më ka rroçi kë puna, dhe unë kam shkuar mi heq edhe çikaç. Të kenë aqit këtu, tash është mirë mi mora që të semaforin, edhe me vendos, okay, koxha i madh ky semafori. Shumë të mëdha këta semaforat, se kena ditë që çikaç ndoj derisa i shohim, edhe kjo se ku rrin. Mirë, besoj që mua na kolicën me mor për me çit këtë semaforin tjetër. Ishalla mujna me qitë nga licë, adi. Se ka mund si thëtë smunësh me qitë, anë i dohet me marë në durë, që ashtu të ja tje pëshmi, për ishalla, në bënë. Ta shirëmi, hajde. Oh, jo, jo, dohet që shtu me qutash, o, oh, dalë ka dalë. A më shumë të më lajkë të semaforet. Mirë, në ka jetë për edhaja e vogla, bëse që atë voglin mujna me qitë në kolicë. Se është shumë e vogël, edhe rrina, përshë, shumë e logjikshme, edhe e kuptushme. Ama dhe natyra që tu shumë e bukur, shqipe, edhe po ma qënë mëllën se që kjo është, që të loj që e kanë bon, besej, kanë pos të bëjnë edhe ata të Bundeslandet, që i bjen në Gjermëni, Gjermënt, i kanë difmu e pak për me bon që të loj. Dhe me thonë, që kjo veni, natyra, lisat, pemët, kretë që shtu është në Gjermëni që e pese që është kënë në Gjermëni 98%, 2% nuk e diveq 98% po. Mirë, i kena marë kretë. Ta është që i pëvesh kena me qitë edhe këtë kolicën këtu lartë. Qa është tu? O, shkoj! Shkoj kamioni! O, dhe makinat e tjera për shkojnë. Edhe makinat e tjera ta që ka njës mirë, sa është rruga poster. O, kena i shqipe i mbyllëm këta. Është mos në rrugë kja, se do shqipe gjithmonë siguria është numër njërë në përkësi punë. Hu, kry puna ma në fund. Tash po ikum shqipe, e kena kry ato, i kena morë këta të gjonat. Tash do shqipe na më këthyje te puna ku jemi kondo me thonë aty, kur je kena njësë në fillim. Te baza jo që aty do me thonë ku i kena në kretë gjonat.
duhet më këthuj edhe nga ka orë një mision tjetër ta, shepa nga thot fix asfalt, që duhet me regulu asfaltin, ishtë pak se qëtu duhet me i, ndjoth, me irë, qëtu, edhe e vendosëm këtë makinën atje, në zbesej që na vynë, kjo makinë tash, njerë mujna qëtu me shtinë, pësa jo është me qitë kamerën që shtu. Valla jam një farë profi sa e përket parkingit. Mirë. Që shtu. Sa kjo s'na vynë një herë. E mbyllëm këto. Cila makinë për na vynë për me nëreq asfaltin. O, që tu ku ka një makinë tjetër. Qëfar makinë është jo? Po me nëjë qëfar... Aha, kje ku ka një tjetër. Që ku ka me që të shenje normal për me mujtë me punu. Dhe oke, okay, po duhet që të makinën mas pari me morë për me njësë. Oshtë njësë i kur qaj tjetra që e pota unë mirë, po kjo është me, dhe me thonë me këtë shajën këtu. E unë e murat që tjetër e murat që ato që kesh atje. E këtë tjetër e këmë që porës, e kanë pru këta punëtur këtu. Mirë, po duka që tu tash me nëllë makinën. Edhe besej për me vendos materialin. Kena me morë material, dishka. Besej është që tu mirë. Qa kena me morë? Oke, okay, hopëm këta mas pari. Ok, po thot mi morë shenjat. Mi morë qëto. Aha, pedi që është. Pedi që është puna. Do që ta mi vendos. Për të veni tjetër, tash une po duhet mi vendos. Porës i kum hek, tash po duhet une mi vendos. Ape kuptën i furë. Se tash kena na vet me regulu asfaltin. Ky smet duhet me bo mirë asfaltin. Edhe këto e morëm. Pastaj morëm edhe 5 kësi shenja. Beacons, quen qëto beacons. Janë si shenë, ja, por me në kalzu mi kalzu këtyne shoferave tjerë që me pos kujdes se që tu është të punu ta ulen po, mirë ta shta morën për thot Jackhammer mëson është këfar ilë ti madhë që e thajnë që a thash, ma murë menja kjo është shqipe që e thajnë dhe me thonë betonin brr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 
karakter, ko ka, a, kjo tjetëri, kjo pak ma i fort, o, oh, kjo është pak ma i fort, shipe. Kjo shipe ta drill, jo veshi, po ta drill trupin. Mirë, ta është loat cold mix patch, okej, okay, është pak se në kalëzën ketë me shenjë, se fort nuk pi kuptaju ne. Besaj më sa është. Aha, koka që kjo. Aha, kjo koka diçka për me përzi, më sa është. Nuk e di çka, po koka diçka për me përzi. Që të spedit, diçka nashta për me përzi asfaltin. Nërmal edhe këtë semaforin që i përdu të me marë. Semaforin është nërmal për mi kalzuat të në tjerëve që ka me shku. Jo, për me prit dirisa ata tjerë që kajnë, tani aty në i kollat të gjelë për ta këta presin me të kuqe. Për mos më bon ai aksident aty se të dytë mjau që të dyve të gjelbërt. Ndodh, fatkeqësi. Edhe që tonë që tu, në ka jetë edhe, dhe me thonë që ta po që i kanë mobil trafik. Nërmal që jopin rrimë semaforit. Edhe funet në ka jetë wheelbarrow, ose në ashtason shte funet. Jo, po, e funet është. Wheelbarrow, për në thët është, ah, që saj pjëtoj, kanë kolicës wheelbarrow. Mirë, ku me lonë, që aty. Jam bëllëm tash këto, edhe jena perfect, shipe. Tash i hypëm makinës, edhe shkojnë atë pika ku për në thët, me shkue që kena me punue. Mirë, mirë, s'ka makina, opa njeni makinë. Me pos kujdese, aksident fatal mundet mu bo, shipe, në qëse nuk shikojnë, a. A, ta kështë na pos muzikë, pëse s'po mu i melë shumë muzikën, be? O kur isha me ty gjithmonë, isha i lumtur. Mirë, ko ka ofër o vlo qëto, qërë e sa ofër? Më në vëthash më sonsh dikun shumë larkë, po jo. Ere në kalup kena shkun djodhë, e ta është përshkojna në qmojnë, që të me thonë, opa, e, unë kom drejtë. Në fakt, nese, unë e pota stop aty, po, s'ko lidhe. S'ma zi s'ko për lidhë, se do të me punu. Okej, okay. Që tu shipe, po duka une me nolë këtë. Makinën teme, me dolë jashtë, mirë, edhe pak ma përpara i shkon ma mirë, besoj tash jam mirë, edhe pak, mirë. Mirë është, super është. Okej, okay, atëherë, që përna thot me bo, është, maspori me hop këto,
Dhe dhe me thonë këtë shenjen, po thot me këthy kona mojt. Për me dita ta kam e shku këta qenë që tu, është pak qysh me këthy shenjen kona mojt. Mirë, tash ta këshyrëmi këtë dritën, ka me këthy, okej, okay, kena këthy shqipe mirë, po du ka pinë makinë me i, mrenda, edhe me nërejtë, që shqipe, sa bukur. Dhe me thonë, për në kalëzën, une e pëqita që është anena, a pëshin e pëshin e pësa mirë jam të punu. Thane ta ulonë ti nuk pidin reglat. Shikane, kush pidin reglat? Mirë. Oke, okay, atërë shqipe që kena me bon, tash është me apsuari me bon këto unload, me qitë këtë këllicën që tu me lonë njëherë. Pas taj me morë këto, edhe me vendos, oke, okay, përduka, për në kalëzën ka venin fix osa fort. Shumë mirë që për në kalëzën fix kuadi. Mirë, këtë jetëre në vendosëm, duhet që tu këto me vendos, që e ku e ko kjo venin tjetër. Êshtë pak, a, që të asfaltin për duka me nërejt, që i këne, ku ka pak i qatë, me thonë paska prish. Besej që aton duhet me nërejshna. Mirë, tani morim këtë semaforin, ja vendosëm që tu, këtë tjetër ne vendosëm që ati lartë. Interesant që s'po ka asë një makinë që njëna që po kalën, e pash ku t'jan isi me punu, nash ta vinë plët. Mirë, që tu tash duhet me vendosë këto shenjët. Vesh pak, mas poj duhet që tu mi vendos. Pas taj ato, se njerë vijen që tu, normal. Vesh pak, hazat, po, për shka kolicën ma kanë dhonë këta mu. Heu, tu e pos kolicën une i kopi këta me dorë. Po, tu e pos kolicën o vlo, që kolica? Për që është kolica? Kolica unë për që të punë. Që, që sa mirë, ta shapet e kopë, mi qesëm ata shenjat. Edhe besoj vetëm dy shenja mu i mi qitë këtu, besoj. A tre. Jo, tre po mu i këna, maksimumi. Ma mirë tre, se sa një ka një amiko, pa din shumë është ka dalshkën. Okej, okay, edhe këto e vendosëm qëtu, edhe këto e vendosëm qëtu. Edhe sa në ka njetë, besoj që kretë duhet qëtu. Edhe dy cupë. A, shefi ko mu kon krenar për mu, ko ta shetë qëfar punë me vetën pja pojnë. Këta normal do dy persona gjithmon vinë që shtu në punë ade. Njoni është ma mjeshtë të tjetër, njën si loj ndihmës, shme thonë ndim që i ndiman ati shefit, për tojt mjeshtër, që është pak ma i disenet ma shumë. Atere, oke, okay, këto pëbojna, pëlojna, vish pak. Edhe këto që tu pëlojna, këllice njerë, për na thot me morë, kët iltin. Ua, ljuja, bre. Po duka direkt me shku edhe me... Ajde, shqipem. Shqipem shil një vesht. E a kena neq mirë semaforat, po. Semaforat e në të punu, këta ja këm qitë mirë. Më shil një vesht. E, që kja është punë? O, Bob, ajde këshyrëm që shpa e puna, jetës, a je i krenarë, bro. Mirë, që shpëshjet e kena qelë, dhe me thonë këtë pak vijën, katrorin, besej tash nga këto duhet me kopë, edhe me vendos, dhe me thonë ku konë këtu. Tani me marë këtë njyre, në nuk e di qonsh. A, asfalt pos ka mërë përë qëfar njyre. Asfalt pos ka të këtu të kja bucket. Tani po duka këtu me vendus. Qa ashtu. Qysa miru bo. Spo muj me besu. E tash po më thot qipe me marë këtë madhe. Për me shtyp. A i, adin sa i fur të shiki. Bom, bom. Ta dhejzi mas pare. Okej. Okay. Mirë, që shpëshjet ja kena regullu edhe këto. E kopëm tash edhe këto ndur. Që kjo është kogja i rond me kopë. Amo kjo vetën për kopë. Ski shonës këto vetë me kopë. Son shumë i rond. Mirë, dhe me thonë shqipe na ja kena kry punën. Sa i përket dhe me thonë për meni që asfaltin. Ja kena nesh tash duhet krejt që të senet. Mi marë edhe mi qitë që shi kena pas këtu. Që që është mirë me shty video në atin. Që edhe që tonë të funit e kina, e morëm kolicën, e vendosëm edhe këton këtu lartë, i mbyllëm këtu, që ashtu,
Tani vetëm hypë në makinë edhe e nolëm këtë farë drite, këtë dritën, e nolëm krejtë. E kena nolë, e tash duhet na më këthyje, dhe me thonë të puna besoj, të puna jonë, është duhet që tu me këthy makinën edhe pse unë shkje shqipe repsisht e ndalume, po, shqiptari e këthen pasha zutë. Mirë, tash duhet me shkua petë më këthyje të puna jonë edhe me këshirë tash, me kry punën krejt apo kena edhe diçka për më fal, kërkoj shumë folje. Ta kshir me çapo bojnë atash. Mirë, këtë e vendosëm tash drejt e qitu. Qitu po duka me nal. Dalëm jashtë. Po më thot, vesh pak. E hapëm këto, e marëm kulicën, vendosëm qëtu një herë. Okej, okay, aha, për në thëtë, vish pak, qëto duhet mas pari me qitë qëtu dhe me thonë që është me bërlëg. Me gjujtë krejtë për duka këto, atër për duka këta tjertë për duka mi vendosë të veni vetë këtë këta pjesët e shenjat. Vish pak, së unë e po në gabim pra. Kulicën e vendosëm, ku konë kulicën mre? Aha, që ku e poska. E paska venin e vetë. Që kje Shqipe është mas mirë ti në për që si punë kush pënën milion senet ku jenë konë shumë mirë për me ditë pas taj mi marë. Vesh pak të hecëm Shqipe edhe pak ma mbropa se shumë larkë prej ati e me shku. Pese që qëtu është mirë. Atër i kopëm krejtë qëtu edhe që kje u konë besej qëtu apo? Jo, u konë më naltë. O, ku e poska venin, bre. Edhe pak po duka me itë. Mirë, shkojnë ta qojnë apro këton që ati larkë, se pos në akopë ndorë ku ka shumë larkë. Mirë, po është mirë me prunë këtë makinën pak ma larkë në qëtu. Mirë, po, muj në qëtu me vendosë këtë farë ilti. Mirë, po njerë për në thotë qëtu. Ta mbyllëm këto. A ju në dishka shqipe, jënë bon budot përës. U ka ndosh mas pari une me kolic mi qit këto senet e tjera. Mirë po une budol. Ta që këta duhet qështu mi vendos. Këto që aty. Këto tjera qëtu. Edhe këto shenja tani i morëm. Qështu. Dhe qysh me mujt me punu me qëtë pun për shemot privat. Ati njo qëtetit nese këta në qëtetit po. Kisha thonë kishe mujtë me bo plët pare. Mirë po nuk lejen, se kjo është e shtetit. Oke, okay, në regull tash, e morëm këtë iltin e madhë. Wow, fu. Bum. Këto e vendosëm që ati poshtë e patë vendin kjo. Oke. Okay. Veni shumë i bukur këtu në këtë kafozën e vogël. Edhe po kësej Shqipe, isë jam lodhë në punë, këshyrën edhe po kësej. Isë jam lodhë në punë, para mena edhe të kësy po punaj. Veç me këto s'po mujë, si kjo është shumë i rëndë, s'po mujë me këto me kësuj pasha zute. Vendosëm këto që tu, tani nga ka njetë edhe këto, dhe më thënë, këto tjerat, dritat e këto, i kena ma poshtë. Oke, okay, është mirë me ecë edhe pak me makinë, ma poshtë, edhe i morëm që to mas pare, që tu i vendosëm. Tani këtu e vendosëm një semaforë. Edhe tjetrin. Edhe besej kje shenja rri këtu, dhe me thonë shenja nuk hekët. Kje makinë është tamon vesh për qëton, dhe me thonë. Nese, mund është me heka mo s'na vynë. Na duhet tash me që makinën te ku u konë. Qështu, ja pojna për kamerës për me mujt me popa, këma më ropa. Nese, nuk po mujt me maus, me këthy onë ash, vesh është to, s'po mujt me këthy. Vesh pak, po në mujt edhe në pas shyret e pas me mërbur me këshyr, po... O, oh, jam ka një erë shqipe shumë budal. Po në muqy ku i kam pas shyret aty. He. Për që aton që? Perfekt, ja kom parku. O, është mirë shqipe, mision accomplished. U kry misioni, po thot. E që atje janë nismi shqipe misioni tjetër për me shtru asfaltin, me atë maqinën e modhe, me shtru asfaltin, ose edhe me kësit barin, ka njëherë që rritët ose edhe këta degat, lisat, që e në rrug, mja prej onash për mësë me prejk makinat. Qëse dëni me po, qëtë epizat ma shumë,
Mytne me lojka, bëni sa ma shumë lojka që të dio dhe komentën ja ju ka pëlqy që ke loja. Ma sarën e qash ma modhe me bo subscribe David De Niro dhe Zot i rritu dhash pasori i fatlëm të që të gjithmundet në nevi. Mirë pofshim David De Niro dhe të shihemi shumë shpejt. Mirë pofshim.